shenjtori i ditës. Më 22 të këtij muaji festojmë kujtimin e jerudëshmërit Evsebio Peshkop në Samosata të Mesopotamis në shekullin e 4, kujtimin e dëshmorëve Zinoni dhe Zinaj, shërbëtorit ti të cilët u martirisuan në Filadelfia të Arambias, kujtimin e dëshmorëve Galaktioni dhe Pompiani, Juliana Grua dhe Saturnini Birisaj, dhe kujtimin e Atiton Vasilit Peshkop në Patellaria. Me ndërmjetimet e shenjtorëve të tu, o Krisht Perëndi, mëshirona dhe shpëtona. Amin. Dëshmorët Zinoni dhe Zinaj. Këta dëshmorë jetuan në shekullin e 4 pas Krishtit. Zinoni ishte tepër i pasur, por dhe shumë besimtar, kurse Zinaj ishte shërbëtor i Zinonit. Megjithatë, ata i lidhte një dashuri vëllazërore, sikurse të gjithë anëtarët e tjerë të kishës. Zinoni ishte përkushtuar tërësisht Krishtit dhe bënte çështë e mundur që të përhapte ungjillin kudo. I mbushur me shumë zel të perëndishëm, punonte pa u përtuar për ndriçimin e të pabesve, duke predikuar kështu kudo të vërtetën e ungjillit. Të gjithë pasurinë e tij u andau të varfërve dhe sklevërve të tij dhe u fali lirinë. Por, nga gjithë këta, Zinaj nuk pranoi talinte zotërinë e tij dhe ju lut që t'i qëndronte pranë. Pas shumë lutjeve, Zinoni pranoi ta mbante afër si mik dhe si vëlla më Krishtin. Kur në arabi tirani Maksim filloi ndjekjet kundër të krishterëve, Zinoni shkoi tek ai për t'i bërë të ditur kotësinë e luftës së tij kundër të vërtetës së krishterëve. Por tirani pra, në vënd të t'i përgjigje e Rahu dhe e Burgosi. Kure mësoj këtë Zinaj, nëzitoj për tek tirani dhe ju lut që ta liron të zotërin e ti. Atëherë tirani e Burgosi Zinaj dhe pas pak ditësh, urdëroj që t'u pritej koka.